Mirë, kthehemi në studio, vjen diskutojmë për politikën. Është bashkuar me ne edhe Lefter Maliqi, ish kandidat për Bashkinë e Kuçovës. Zotë Maliqi, të përshëndes, faleminderit që jeni në studio. Faleminderit dhe kënaqësi. Do të flasim edhe për zgjedhjet në Kuçovë, por fillimisht le të komentojmë pak, e ndjekim fillimisht dhe komentojmë një përplasje të Gazben Bardhit me kryetaren e parlamentit Lindita Nikolla. Le ndjekim pamje që do të na mundsojë edhe regjia. Ishte kjo video, zotë Maliqi, një përplasje ashpër mes opozitës dhe maxhorancës në parlament, një humbje e debatit, të humburit janë gjithmonë qytetarët, por si e ke parë atë që ka ndodhur? Faktikisht u bën mbi 2 javë që 46 deputetët e opozitës parlamentare të Partisë Demokratike morën një vendim për shkallëzimin e mënyrës e qendresës në parlament, edhe më pas në rrugë, në sheshe dhe kudo. Dhe në seancën e parë që filloi kjo zhurmë e madhe ku e pamë të gjithë, që hoqën mikrofonët, karriget e ministrëve, kryeministrit, u fikën dhe dritat, mbas asaj fill me regji, me urdhër të Ramës, ndodhi presioni më i madh ndaj opozitës, duke shkelur kushtet udhën për një vendim politik për liderin historik të Partisë Demokratike, Sali Berishën, dhe për masën shtrënguese ndaj tij dhe dhëndrit të tij. Ky ishte në përpresion, sepse Rama e ka frikë këtë mobilizim me fjalë të deputetëve të opozitës, ka frikë zgjedhjeve të ndershme, nuk ka rrugë tjetër, e vetmi rrugë, unë jam kundra çdo akti dhune verbale dhe jo vetëm, por nuk ka asnjë rrugë tjetër, se i dëgjoj shumë analistë që flasin që nuk është mirë kjo, parlamenti nuk është për këto skena e me radhë, sigurisht që nuk është, nuk kam qenë 7 vjet deputet, por në rastin konkret, kur gjitha institucionet janë të kapura, kur ky ka marrë pengë dhe drejtsinë, ka marrë pengë dhe vullën e partisë, kur ky bashkëpunon me një pakicë, kur ky i mohon të drejtat kushtetuese, ngritjen e komisioneve, etimore, për shkakun un kam qenë pjesë, ka firmosur disa herë për komisionin etimore dhe jam miratuar të gjitha. Kur ky i mohon edhe të drejtën e përfaqësimit në komisionin e reformës zgjedhore, tregon që Rama ka frikë, sepse në komisionin me iniciator që drejtoi zonja Tabaku, me fjalë doli që u futën 3 në burg, po janë ata, janë të tjerë e me radhë. Dëgjoj shpesh edhe në një brenda opozitës, krau i Bravës, që thonë që në parlament nuk duam të skena, Berisha ka interesin e ti personal e gjitha me radhë. Dhe nuk është përballë vetë dhe nuk është kjo, dhe nuk është kjo. Do të më diqi sepse shikoj. Berisha në të gjithë historikun e tij e ka treguar që gjithnjë përballet edhe vet. Por goditja kësaj radhe ka qenë goditje drejt për drejt me fjalë për të minuar përfundimisht pluralizmin politik, demokracinë dhe për ta mbajtur opozitën nën trysni. Pavarësisht se un kam edhe një parashikim që gjithë kjo lojë është e Ramës me fjalë sepse kërkon ta çojë vendin në zgjedhje parakoshme në praverën e ardhshme për shkak se i friksohet komisioni vetimore, i friksohet një bashkimi të mundshëm të opozitës dhe i friksohet edhe zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aq më keq me fjalë përkeqësimit të situatës që ka edhe me homologun grek, se mos harrojmë që kemi mbi rreth 1 milion shqiptar apo mbi 500.000 shqiptar i kemi në Greqi. Edhe veprimja antikushtetuese edhe për bllokimin, pavarësisht se kush është zoti Beleri, po veprim me rregull ai duhet betohet. Kur të dënohet me vendim të formës prerë, atëherë hiqet mandati. Por nuk mund ta pengosh me fjalë duke qenë edhe në arrest në burg si çështë të gjitha me radhë. Duket që është veprim politik. Un kam i bindje totale që urdhri ndaj Sali Berishës dhe dhëndrit të tij, tash nuk po flas si politikan, po flas si një oficer i mirëfill policie, aq më shumë që kam qenë disa procese gjyqësore, kam bërë shumë arrestime, disa me burgim përjetshëm, po edhe kohët e fundit në dyert e Spakut edhe sot në fjalë jam parë shpesh. Duhet të them që
nuk ka fare bazë ligjore. As për dhëndrin, se bën lini pyetje. Mirë dhëndri. Po këta tjerë bashkëpronarët e tjerë e merat, pse nuk janë në këtë fazë? Dhe çfarë bën? Bën një show. Shumë bukur, mund ta kapin ditën me diell, po bën një show në Rinas me civil. E kapën civilët, nuk e kapi policia në uniform, ndërkohë që edhe me Tahirin dhe me Kokën dhe me tjerët kanë bërë veprime krejt të tjera. Pra ky është një shantazh depresion i hapur që ne kur ja bëjmë Sali Berishës nuk pyesim më për partitë të tjera gjithë me radhë. Dhe këtë presion ai vazhdon me thashëm me fjalë aktrimin e vet dhe propagandën e vet edhe ndaj Ilir Metës. Ju kemi një 10 ditë që flisim media, ndërkohë un kam qenë kontakt të përditshëm. Mundja u tregoj edhe me SNS. Ka qenë jashtë vendit Ilir Meta? Di që me mua ka komunikuar për ditë për shkak se të lidhjeve të ngushta që kemi edhe që në 2005, edhe unë vazhdoja kontaktet në Kuçov, në Berat, me njerëzit i qoja materiale, informacione, dhe me njerë këthen dhe përgjigje dhe një telefonat. Unë s'mu t'i thosha ku je, jenë Durrës, Tirana, po ja shtetit, a e tha dhe vetë, pra arsye dhe vetë ashtë ndetsore. Por, me sa e njofë unë Ilir Metën, dhe unë kam qenë 25 vjetë, shkomisari Skaparit, e ka qenë deputet në Skapar, Ilir Meta mbahet për respektu si ligjit, zbatu si ligjit dhe për guzim kur ajo. Ashtu si që është edhe Sali Berisha, i cili ka të reguar gjithmonë, madje edhe, kur është rrathuar kryeministria, si që nëdhi rasti 21. Për Metën, beson se ka telashe ligjore? Unë... Unë të ketë paregullësi? Unë edhe në qofë se ka në një fije dyshimi të dirigjuar nga Rama me kalzime, pra, si që ishte për Jama për Maltezin, familjen e Berishës, nga ta Hollandi, i cili pasi u godit në një aeroport para një vitet sa jashtë, beri këtë kalzimin dhe shpërbleu, para 3 vjetës, ku ka qenë, dhe shpërbleu Rama me postën e ministrit. Pra ndaj me postën e ministrit, tani i bën presion edhe mbi drejtsinë, edhe mbi apelin dhe mbi të gjitha. Kështu që në një veprimi politik, si që ndodhin dhe Sali Berisha dhe mund të ndodhin. Por unë jam i bindur totalisht që as Ilir Meta, as Sali Berisha, janë aq kurajoz, që jo vetëm që përballen me ligjin, por janë edhe me fjalë zbatus të drejt për drejt ndaj ligjit. Pasi kanë lënë gjurëm. Megjithatë, zot Berisha nuk është paraqitur përpara gjykatës. Sepse është qeshar. Ka rrezik të merret me forcë, duke patur parasysh dhe eksperiencën tuaj në politikë. Po nëse arrihet me forcë, atëherë bie që duhet forca duhet të përshkallëzohet dhe në opozita. Pse them këtë? Sepse është një masë që s'ka ndodhur me asnjë deputet në Shqipëri, jo me liderin historik, ish presidentin, ish kryeministin që solli demokracinë, Shqipërinë, NATO, Lëvizjen e Lirë, Bashkimin Evropian e të gjitha me radhë, ku ndërkohë që të gjitha këto masat shtrënguese, heqja e lirisë, pasaportës, kuvizimet, duhet të kalojë një në parlament, në siç është me fjalë kërkesa nga parlamenti, pastaj jepet e drejta gjykatës. Por kjo është thjesht një presion, vazhdo një presion e të gjitha me radhë. Sali Berisha ka ndjekur rrugën ligjore me avokat vet, ta e mbër qesharak, nxjerrin se avokati dhe kur i shikojnë nëpër statuset e Facebookut që janë kundërshtarët e Berishës, avokatë regjimit Monis, e tusë të regjimit Monis, me verë që i saktojnë kërësisht. Tani, unë e thash edhe sot, prokurorët të Spakut ka të ndershëm, po prokurorët e ndershëm që janë shumica, nuk janë marrë me Sali Berishën asë me Ilir Metën. Janë 2-3 prokurorët të tjerë, politik, me mbështetje të Ramës, të cilët marrën këtë guxim dhe thyen ligjin dhe bën këto veprime. Zë me diqi, akuzat mbi prokurorët janë diçka e rëndë. E faktoni do t'ju këtë, sepse po flisi për njerës të ligjit. Po ja, për shumë po themu në marim njeras konkret. Kraja. Po. A luftoj Rama për ta bërë krye prokurorët Spakut. Luft. Dhe i sa vetë jam sëdore Amerikanë e dhjithë mëra. A nëzori kjo urdhën e dhjithë mëra. Shqy që apo dhe në i prokuror tjetën. Unë po them 2-3 prokuror që kanë ndikim politik, janë e tusë që në kone e diktaturës, kanë punuar, nuk po them për prokuror të rinjë. Nuk ka një prokuror të ri që ka bërë të veprime urdra politikë. Mi po qëfar thonë tani? Edhe disa skeptik brënda të djathës që bëjnë lojnë në Ramës dhe janë të partiz vullës me keqardje pengë nga drejtësia nga Rama. Qëfar thonë? Thonë që le të vazhdoj e timi, ja shigoj, ja është arrestuar edhe Tahiri, edhe Koka, edhe Blako, edhe Dako, ta japun përgjigjen. Tani, sepse të gjithë ta që janë arrestuar, nuk janë arrestuar kokat kryesore janë ato që përmënd dhe Sali Berisha dhe Ilir Meta, por këta janë të arrestuar nga vetë Rama. I përdori, i shtrydhi si limon dhe i hodhi,
për të thënë që unë si zgjodista po godas zakonshtarin. Pra diktatori luftën brenda llojit e pastron, i godet dhe më pas jep edhe një provë për shantazhuar opozitën. Pra për të thënë të tyrve të tive që me mua nuk bëhet çka, unë dhe opozitën dhe ju, ju marr dhe ju fus në burg. Kështu që to janë presione të fundit, sepse nëse ka drejtësi në Shqipëri, nëse ka më të korruptuar në Shqipëri, nëse u mbodh Shqipëria me drogë, nuk u mbodh me Samir Tahiri. Ishte me porositi, nuk më mbante mua si shef komisariati të lija drogën ku kam qenë Berata, Skapara, Mirdita, kudo, ku kam qenë komisar policie. Pa dijenin e ministrit. Dhe ministri nuk jam mban pa dijenin, pa dijenin e kryeministrit. Ju kanë thënë një herë që të lejoni drogë. Po, ata nuk më thënë për drogë, por kanë ndryr politikisht edhe atëherë, sepse unë ka punuar dhe në kone PS-s, dhe në kone PD-s, ndryrinin deputet, po ndryrinin deputet për gjëra të tjera. U kishte konflikte, pronësie, gjëra të tjera, lëre këtë, se është miku jonë me radhë. Ose favorizoi këtë, kujdes me shkresat, se ti ikën dhe na puna, pa ti ku ishin, së ndodhi te mua, ndodhi te disa drejtues të tjerë, se prandaj bëshin këto dhe bën emërimet në politikë. Gjithatë zotë Maliqi, ju ishit sot në SPAK për një kallëzim. Shprehet kritika për një pjesë të prokurorëve të SPAK-ut. Keni besim apo s'keni besim tek drejtësia? Unë e thash, derisa depozitoni një kërkesë. Po. Unë e di që keni far kredibilitetit. Unë kam bër 5 kallëzime në SPAK, se vi nga jeta ushtarake që 14 vjeç dhe zbatues si ligjit, 10 vjet shkollë ushtarake dhe policore, aq më shumë që kam qenë drejtues policie në veri dhe në jug, pedagog dhe zëvendës drejtori i përgjithshëm i burgjeve, apo dhe deputet prej 7 vitesh. Unë vazhdoj luftën deri në fund, pavarësisht se prokuror apo gjyqtar. Pra mund t'i zvarrisin çështjet, por ato ngelen aty. Ngelen si dosjet pezullore hetimore, edhe kur kam qenë polici. Prokuroria pushonte çështjet, dosjet ktheheshin polici dhe vazhdonte hetimi edhe mbas 10 vjetësh, edhe mbas 3 vjetësh, edhe mbas 15 vjetësh siç ka ndodhur. Pra un kam bërë arrestime edhe mbas 15 vjetësh. Tani në rastin konkret un kam bërë 5 kallëzime për korruptive, për krimin shtetëror dhe zgjedhor në bashkinë Kuçov. Por edhe për akte korruptive, me tendra korruptiv, për oligarkun Salilari, kryetarin e bashkisë Ajdari dhe disa zyrtarë të tjerë. Dhe të gjitha këto janë me prova, tani edhe unë qeshja në njënë me vete kur dilja para SPAK-u, se po më gënyu edhe mua SPAK-u, që i kam bledh me prova filmike, shkesore, e të gjitha me radhë, i bie që një qytetari tjetër që si një fas ligjet, asgjë i bie që të talën, e me radhë. Dhe unë kam thënë... Ju thoni që keni dhe prova filmike? Provat shumë të filmike, nëzora dhe sot, për zgjedhjet dhe tendra korruptive të gjitha me radhë. Dhe i qova, dhe pavarësisht vonesës, SPAK-u të paktën, edhe na pyetja sot mbi një orë, me fjalë për herë të tretë që unë pyetem mbi një orë, për këto 5 qështje, për 3 qështje e pyetur, janë dhe 2 qështje tjera i do thirëm, dhe pavarësisht vonesës që du të këshin vepruar me ko, unë sot pashë të etusit e BKS, seriositet në marjen e prova dhe në pyetje përgjigjet që unë dhash me fjallë për këto tendra korruptiv, favorizime, falsifikimet gjitha me radhë. Dhe unë e kam thënë dhe e themë, kur ndodhi në Kuçovë, kjo që fitova Kuçovën, në grabitën mandatin me 600 vota, ndërkohë që kandidati Ali Bejt mori me 750 vota, më ndërruan 18 kutit, jo për këtë çështje u bën 5 seanca në kazë dhe 5 në kolegjë, jo vetëm votime në grup, po dhe ndërrim kutish, ku mungonin proces verbalet dhe marrë ndorëzim e dokumentave të fletë votimin me qenën e votimin. Dhe kolegjë zgjedhor dha vendim politik, si shda dhe kasi. Dhe unë tani ditë në anë, dhe të marrë, do t'jem gjukat kushtetuz dhe prerë parë, jo për interesin tim, po për të edhur, poshtë me fje pretendimet e kolegjë zgjedhor dhe të kasi si vendime politike, dhe nëse kushtetusja do ecin me të njëtin vendim, do të aqoj dhe në Strasburg. E kam darë mëndjen për interesat shqiptarëve dhe demokracisë dhe të votës lirë, sepse jam i bindur që ndodhë një krim i rëndë shtetëror e mëra. Dhe jam i bindur të mbështete që unë kam dhe të ke majta dhe të ke djatha në qarkun e Beratit. Aty ku njifëm, aty ku kam lën gjurëm. Dhe kandidati, kryetari, sigurisht, kam besim të pakën 8%. Se pashe dhe me fjallë, jo vetë në kësë radhe, po dhe dyre të tjera që më pjusin për detajet. Dhe janë thiru disa dëshmitarë. Dhe qëfar ndodhë? Ndodhë kjo që ky kryetar aktual, mandatin e pare pati të dhuruar, se s'pati kandidat rival, gjithë opozita nuk mori pjesë, kurse në mandatin e dytë, ky fsheu formularin, me fjallë dënimin e formularin dekriminalizimit. Që do të thotë, ky është për burg edhe për këtë. Dhe SPAK-u ma ka këthyrë për gjigjen, zyrtarisht dhe mua dhe bashkëpitojmë, në ka këthyrë për gjigje që
janë dy çështje që janë hetim në sfaku për këtë problem. Pra ky ka qenë ndënuar 4 muaj në Greqi, ka qenë prezant në sallën e gjyqit, e ka pranuar edhe edhe vetë më pas, por këtë gjëja për shkak të ndryrjeve politike ja çon gjasë me pretendim thelluar prokurorisë përgjithshme me ministrisë së drejtësisë shqiptare, kjo e fundi ministrisë greke dhe 7 muaj pardije mora informacion që ka ardhur vendimi në Greqi. Pra e zvarritën qëllimisht. Ka ardhur vendimi që ky është i dënuar dhe ky do iki në bazë të ligjit të dekanonizimit dhe vendi do të kalojë Kuçova përsëri do të kalojë në zgjedhje nëse ka shtet në logikën formale. Janë prej shmirit e mija, ndërkohë që nga opozita për gjendjen që është, më thonë, kujdes tani, ti shiko karrierën politike për nesën parlament e më radhë, sepse do të kesh gjithë shtetin kundra, unë jam Lefter Maliqi, nuk i shmangem asë një fushatë elektorale, edhe gjithë shtetin, shtetin kundra e pata dhe kundra do të kemë përsëri, unë duhet që të kemë poplin për vete dhe të marë masat që ata mos më ndërrojnë kutit në një dhomë të fshet që ishë që e kam bërë publike me fjallë në orë 1.20 me video. 1.20 dhe në orë 1.20, 18 kutit me fjallë nuk i kapte kamera dhe këzaze e braktisi këzazën dhe dhoma e fshet ishe lidhë me këzazën edhe me qendrën e kulturës që gjithë populli Kuçovës e di. Dhe unë kam bërë një fushat sinqerisht të pastër me socialistën dëshën të zhgënjyër, me demokrat të bashkuar së bashku me fjallë për të bërë ndryshimin, sepse Kuçova është qyteti më i braktisur në gjithë Shqipërinë. Asë nuk e njifte njeri e mante si emër, por nuk e njifte njeri, po të shikoni, rrugët janë për turp, muzeu historik, Singërmadh tregu, stadiumi, qa nuk asë për shkak të akteve korruptive, tendri pastrimit, tendri qenve, i naftës, i mjetëve, i sinecit me shkelje të renda të rrugëve, ka një vjedhe dhe abuzime taksat dhe shqiptarve. Dhe unë kërkoj që t'i kthej dinjitetin për të ndryshuar shumë shpejt atë qytet në fjalë të braktisur dhe të vjedhur prej 33 vjetësh në Kuçovë. Kështu që kam i besim që spaku do veproj, por gjej rastin që t'i bëj thirrje opozitës bashkuar, sidomos liderëve Sali Berisha dhe Ilir Meta, që të zbresin në bazë. Unë vi në baza dhe takoj shumë njerëz dhe kërkojnë punë, kërkojnë riorganizim, mobilizim se ky men ky do ta çojë vendin partie. Do ta çojë vendin, do ta çojë vendin në zgjedhje parakoshme, por duhet një punë fort në bazë. Përveç punës që po bëhet lart, sepse fitoria vjen nga baza, drejtimi vjen nga qendra. Duhet në çdo qendër votimi duhet të kemi organizata tona me përballje dinjitozëve, me patogjenistët, me rilindasit në mënyrë që të ndodhin fenomeni i kthimi demokracisë dhe pluralizmi politik në Shqipëri. Gjitha institucionet janë të kapura, vendi është i shpopulluar, më shiko Tiranën, të vesh atje të gjenë vetëm pensionist, ose shpi bosh, me fjallë në Kuçovë dhe kudo, në Shqipëri, përveç Tiranës, Elbasanit, Durrësit, të qendrat afër, por është një nevoj emergjente dhe për reorganizim total, dhe për protesta, dhe për qendres të marë. Pret të ketë protesta, sepse opozitarët janë shprehur pro, por nuk ka një strategji të qartë. Pak në kjo është përshtypje ime. Tani, po mbushet kupa. Jo më kotë nisin nga parlamentarizmi, kur tani, a jemi republikë parlamentare? Po. Parlamenti është mbi të gjithë, mbi qeverinë, mbi presidentin, mbi të gjitha institucionet. Pra, parlamenti kryon qeverinë, parlamenti kërkon llogari qeverisë. Tani, parlamenti është instrument në dorë të Ramës, së të le me njeri këshu. E pamë me opozitën e re parlamentare, kur isha dhe unë, pjesë për dytë, se si keqë për dorëte. Ishte një Murizi, një Rudina Ajdari, do një tjetër unë, e në një tjetër që benim vetëm opozitë. Të tjertë nuk bëndë njeri opozitë. Benin me fjalë marveshjet, interesët e tyre, takoshi me Taulandin, me të tjerë, dikush një leje, dikush një favorizim, punësimit, gjitha me radhë. Gjë që më një kam bërë publike dhe atere. Dhe që atere, thoshin, do arrestohet Ilir Meta, grinin komisione, qa nuk bënë. Pse e bëjnë këta ata dhe tani? E bëjnë sepse ata din shumirë që bashkimi këture dyve e rëzon automatikisht në zjetë përgjishme. Disa thonë, po janë në zjetë lokale me 7 deputet, me 7 kretar fituat, 8 fituat. Nuk janë një lojë zgjedhjet lokale me zgjedhje përgjithshme. Në zgjedhje lokale, biznesmeni ka frikë, zyrtari ka frikë, të gjithë kanë frikë, banditët kanë frikë. Kurse në zgjedhje përgjithshme nuk dihet kush do fitojë. Marrin zemër të gjithë dhe opozita të gjithë. Se unë shikoja vetë, i bën arrini sa uminin dhe kartën dhe i thoshë nuk do veshti për të votuar. Me thënë nuk vini 8 veta në një familje për shkak. Nëse ju jeni mbështetës të Lefter Maliqit, ju s'do vini që ne të besojmë uminin dhe kartën. Pra, i kanë bërë publike, kanë bërë denoncim e gjithë me radhë. Kështu që në rastin konkret është ndryshe. Dhe tjetër, pse kujtoni ju se Rama, i cili ka bërë shumë krime, i cili ka shumë frikë në adresia Nesër,
mas fitores opozitës, me ndoni ju se për qa për bëngë të nuk e di që këto 500 sa vota që mori Sali Berisha i mori vetëm, me Ilir Metën i mori vetëm, pa vull, pa komisioner, më ka ikë mendja mua. Imagino, unë isha në fushat dhe kam fituar, nuk kushtet pa barabarta. Në disa që në votimi kisha shumë pak komisioner se Rilindja, por të numërimi, në dy tavërinë s'kisha fare numërus, Vëzhgus, Vula, po këzazë një, kisha unë, shtatë ata. Që do beja? Me gjithë të luftë madhe dhe prapa rritëm e fjalë të të regonim fuqin dhe forzën. Ju e patë ato që nëzori Sali Berisha, Bajret, apo jo? O si Bajret e në gjithë Shqipërinë. Ato janë kapur filmimet. Ju, personalisht, kishit përbalje me krimin në Kuqovë? Në që sa të ishin Bajret, tek mua ishin krerët e policisë, të urdruar nga forcët operacionale, të urdruar nga Quqi, dhe kjo ishë drejtori, Bitri, ishte aty një muaj. Pra ishin këta aty që jepni zemër dhe benin presione me fjallë qytetarve. Sepse ishe gjithë shteti, e njëta histori ka ndodhë, po thoi se në gjithë Shqipërinë, dhe është pa mundur Shkodra, Kuksi, si shëndodhe gjitha mera. Pra ndaj, unë kam i besin pa tundur që mobilizimi i opozitës bashkuar, puna e madhe në bazë, do bejt të mundur një bashkim, një përbalje dinjitoze me kushtet barabarta, se nuk përkojmë gjithë tjetër, përverse me fje kushtet barabarta në zgjedhjet lirat ndeshme. Rama ka frikë, për kushtet barabarta, prandaj e bëngë të gjë, prandaj për gjithë marveshën 5 shorit, kam i besim total që ndryshimi do të ndodhë Shqipëri. E gjithë, zëtë me leqë shumë valim dhe që i zhëmë në. Knajsi.